mirëmëngjese dhe mirë se erdhe Valon Studio. Mirëmëngjese, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi në emisionin e juaj. Faleminderit, kënaqësi gjithashtu është dhe për ne do të shpalosim një katalog mjaft interesant për zejet tradicionale të qytetit të Prishtinës. Fillimisht Valon, çka ju shtyu të realizoni një katalog të tillë? Po, unë këtë punë kam filluar qysh sa kam qenë student, pasi që interesimi për trashimin kulturore dhe studieve trashimin kulturore, një sërsi student qysh heret dhe pastaj me aktivitetet të ndryshme për zejtarët të cilë i që jam marrë me ta, dhe më lindi një ide që të jetë një katalog, një dëshmi edhe me madhe për trashkimin tonë kulturore, por edhe për zejet në veçanti. Pra, ky katalog është mbështetur nga Drejtoria për Kulturë nga Komuna e Prishtinës, po ashtu është mbështetur edhe nga Instituti Albanologjik, gjë që i falenderoj shumë për përkrahin e tyre, të gjithë kolegët e mi në Institutin Albanologjik, të cilët më kanë ndihmuar, më kanë dhënë ato kritikat pozitive dhe i falenderoj shumë. Është recenzenti im profesori Sadik Mehmeti, pastaj sekretari shkencor Lulzim Ljajqi, lektori Fatan Krasniqi dhe shumë kolegët e tjerë të cilët i falenderoj. Po ashtu këto du t'i përmendin edhe familjet që kanë kontribu në dalin dritë e këti realizimin e këti katalogut. Apo dhe informacionet shumë ta, sepse patë shumë informacionet, shumë fotografi brenda vetës i gjithë ky katalog që ndodhet pranë meje. Po, në ky katalog përmban rreth 144 faqe dhe është realizu puna në teren shumë, ku kam biseduar me shumë informator qytetarë të Prishtinës, të cilit kanë ushtruar zejtarin, veprimtarin e këti veprimtarit e zanateve të ndryshme, po ashtu kam bërë edhe hulumtime në Arkivin e Kosovës, në Bibliotekën Kombëtare, në Institutin Albanologjik, Muzeun e Kosovës, Institutin për mbrojtjen e monumenteve të Kosovës, ku kam bërë një kombinim fotografi të vjetra dhe fotografi të reja. Kryesisht kam qenë fokusuar të prezentoj fotografit në kontinuitet për zejet të cilat kanë qenë edhe janë, disa prej tyre edhe janë shuar, mirë po ne i kemi prezentuar, në këtë katalog. Pse shuan janë shuar disa për këtyre zejeve? Nuk gjejnë mbështetje, nuk zgjojnë interes më tek qytetarët, zilat janë arsyet më të shpeshta? Zakonisht zejet ndryshojnë për shkak të leverdis, përfitimeve të zejtarve. Disa zeje për shemë nuk ka pas leverdi, sepse kanë ndryshuar thanat, kanë ndryshuar kohën, dhe nuk kanë mujtë të rezistojnë, të mbijetojnë, të dalin mirë me këtu zanate dhe janë detyru që ta marrin aktivitetet e tjera, të gjejnë një punë tjetër, por disa gjejnë vetën mirë. Për shembull, kemi... Disa dhe e ruin kështu me një fanatizëm? Pa dyshim, ka shumë që e ruin me fanatizëm, ka disa që edhe kanë një liverdi që të punojnë, por kjo nuk është e kënaqshme, edhe ata e thojnë, mirë po, kanë dëshirë që të arruin këtë traditë. Për shembull, disa nga zejet të cilat ruhen edhe sëtë, kemi zejën e Argjentaris, zejën e Drygdhendjes, zejën e Tenjes e Punuzve, zejën e punë ndryshme të qëlimave e kështu me radhë, mirë po ka dhe zejet të cilat nuk shuhen, nuk egzistojnë tani më, zeja e Tabagve, apo zeja e Sarajve, zeja e me ndafshpunuzve, pra se dirë në Prishtinë kanë qenën shumë zejet të ndryshme në histori dhe në bazë të hulumtimeve edhe nga arkivat të cilët kemi minzirë për kryeqytetin tonë, pra shumë nga to nuk egzistojnë tani më fare, por disa egzistojnë dhe i kemi prezentuar. Një ndimes të madhe kanë bërë dhe zejtarët vetë me fotografit e tyre. Si ka qenë komunikimi me familjarët, me zejtarët, sa kanë qenë të hapur për me bashkëpunu, sepse këta me të vërtet po kontribuojnë shumë, po e ruin një zeje dhe po i ruin traditat e Prishtinës. Bashkëpunimi i tyre ka qenë shumë i mirë, unë jam shumë i knaqën për mbështetjen e tyre, si këmë të regu për idejnë, ata më kanë mbështetur, por edhe pasi këmë
përfundu katalogun, unë kam pasur shumë, kam pasur shumë interesim me familjarët e zejtarve, po. U kanë deshtë të më ofrojnë akoma dhe më shumë fotografi dhe informacioni. E tani, masi jemi të zejt, unë përshpallus edhe projektin tim për vitin 2022, ku tani në mbështetin e Ministrisë e Kulturës do të filloj të bëj zejt tradicionalit të Kosovës. Katalogun do të azgjeroj, dhe do të flasë edhe do të prezentoj mënyrë faktografike për zejt tradicionale në gjithë Kosovën. Edhe qyteteve tjera, sepse ka shumë. Po, pa dyshim, sepse Kosova është e pasur me trashëgimi kulturore, po saqërisht edhe me zejet të ndryshme, kryesisht zejtarët kanë qenë të njohur jo vetëm në Kosovë, por ato punimet e tyre janë shitën edhe sot në vendet të ndryshme të botës. Pra, është një krenari e jona që ti promovojmë akoma më shumë, të prezentojmë këtë artë që është një punë shumë e shtrenjtë edhe një fisnikrije madhe për... Cilat zeje i keni prek ose i keni shpallos, po e shok këtu kundragjinjet, apo këpuctarët që kam pas një rol shumë të madhë, unë mbaj menë, sepse i përkase dhe asaj periudës të paraluftës, mbaj menë sa shumë rëndësishme ka qenë me pas një këpuctarë në lagje, ofër, në mënyrë që më shku mi regullu këpucat. Po. Këpëstarë, po, kemi këpëstarë. Këto janë dy fotografi. Njëra është më eri, është realizuar, foto është realizuar nga në vitin 2014, pra është indjeri Faik Grajqevci, që kam pas fatin tanja dhe personalisht, po dhe ashtu të bisedoj me tonë qysh sa kam qenën iri, dhe është edhe foto tjetër të cilin e kam marrë në arkivin e Kosovës, dikun në viteve dhe gjardeta, pra është një zeje që ka siel shumë përfitime të kohës, shumë. Dhe akoma ruhet zeja këpëstarve, por kemi edhe zejet e tjera, krasë kësaj, dikur kanë punuar grupë punus, zejtarët njoftën, por tani edhe e bëhet mënyrë individuale, për shembull këpëstarë, por ka dhe firma, kanë ndryshu sistemi i tyre. Ble, ma shpesh këpuca tash. Po flasin pak edhe për një zejet tjetër, për fotografët. Po. Sepse besoj që se s'la zej është më rëndësishme se tjetra, po gjitha këto, ma më nëmendja që zgjojnë nostalgjite gjitha ta që puna shojnë. Në bazë hulumtimit të cilat i kemi bërë, këto kemi prezentuar foto ideal që është realizuar në vitin 1920 në Prishtinë, ka qenë një studio e quajtur ideal, e cilja ka realizuar fotografi të qytetit Prishtinës, pra pastaj kemi edhe fotografin e njohur Ilmir Rakovica, që ashtë Ilmir, apo në Regjep më falj? Në Regjep Mitrovica më falj. Rakovica, po. E kemi këto, njëkosisht edhe fotograf, por edhe farmacist me profesion. Farmacist, në njëtën periud, pra dhe këj kalon disa fotografi me aparatin e tina, dhe pasaj kemi fotonesha, në shadizdari që njëhet fotonesha dhe fotografit e tjerë, të cilët më bjen keqë që nuk pas mundësit i prezentoj gjithë, jam unu me i përmend në përmbledhje kështë në fundë, por ka shumë, është e pa mundën të i përfshisht, dhe i përfolin nështë shumë familjeve që s'ka mujtë të i prezentoj të gjitha me një venë. A kemi ende poqarë në Kosovë? E poqarë në Kosovë po kemi, është zejtari nga Gjakova, Luan Qukani, aje e ushtranë këtë veprimtari, në Prishtinë, por edhe në Kosovë ka pas zejet poqaris gjithandej, mirë po kjo zeje vetëm është në prak të shuarjes, falë Luanit dhe familjes e ti, të cilin e ruan me shumë fanatizm këtë zeje, ka dhe dyqanin dhe punëtorin e ti, ku bën pun të jarëzakonshme. Dhe ne këtu kemi një ilustrim në Muzeun Etnologjik, gjatë javës artizanateve, cila ka qenën si tradicionalin atë ku, ku më pas fatin që të jenë pjesë edhe në organizimet për zinët. E ke provu? Pa tjetër, po, është një pun shumë e mirë, një pun shumë e mirë, relaxuse, dhe... Argjënduarit i kemi endë dhe besa e ka një rol shumë të rëndësishëm së në mos gjatë verës në Kosovë. Argjëntarët është, kemi disa argjëntarë, kryesisht kemi prezentu e punën e filigranit, pasi që edhe në Prishtinë është ruajtur kjo
kjo traditë, kemi edhe në qytetet e tjera, por... është Shkodra që është quhet, Prizreni, kemi, Shkupi, disa qytetet tjera. Po, Gjakova, Peja, janë vende që kanë punu dhe kanë numër të madhë të zejtarve. Dhe fatmirësisht, ne kemi edhe zejtarë të cilit kanë punuar edhe në vendet të ndryshme, për shembull kemi në Kroaci, në Malzi, në Bosnje, pastaj edhe në vendet të tjera që kanë hapur dyqanet e tyre dhe bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Nuk e di, a kemi plisa gjin? Apo vënon kush plisa përveç Milotit? Sepse kemi shpesh me një plis në kokë Milotin. Plisa gjin në Prishtinë tani ma nuk ka, vetëm janë disa dyqane suvenireve që shesin plisa, nuk është fështirë me gjithë një plis, sepse ka, mirë po, mjeshtër të plisa gjinive tani ma në Prishtinë nuk eksiston, kemi në vendet e tjera, në Gjakovë dhe në Prizren, në Pej, por jo në Prishtinë, pra ta arsye ka qenë edhe puna ime, disa muaj që diri se ka marrë më përfëndim të i gjej këto fotografi, ju më nume ju i prezentu edhe në njërë ma të bukër, kështë ma ilustrative, por ka dhe disa që në atë kohë nuk kanë qenë nuk kanë dalë fotot të mira, mirë po prezentojnë të kaluar e rëndësishme, është ajo në njërë ndryshme. Këtë në katalog kam fotografin matë vjetër e kam nga vitin 1911, pastaj deri në ditët e sotme. Është pikrisht kjo fotografia lartë? Po, fotografia. Qka paraqet kjo fotografi? Kjo është afër muzeut Kosovës, po tregon periudën asaj kohe, kemi edhe një zonjë aty, veshje tradicionale, pra është e përzirë dhe kjo rrugë akoma dhe sot ekziston afër muzeut të Kosovës. Është një prej fotove më të vjetra që e kam gjetë për momentin, por tash në vazhdim me punën tonë të cilën do të bëjmë për këtë vitë, besoj që do të pasiroj akoma dhe më shumë fotografi të tjera dhe katalogun e radhës do të prezentoj më denësisht. Edhe kjo, dyqane në qarshin e vjetër foto realizuar në vitin 1913. Po, kjo është foto e huazuar nga filantropi dhe fotografi Albert Khan, pra aji ka bërë fotografi të ndryshme të Kosovës, por edhe trajonit, faktikisht aji ka levizur shumë, kemi pasër fatin që në kalon një pasërit të madhe të fotografive. Pra kemi edhe qarshin e vjetër që tani më nuk eksiston, pra Prishtina ka pasë qarshin dhe dyqanët e saj, ka organizuar panajire të ndryshme, në periudat të ndryshme, dhe ka pasën zejtarë prej që kanë frekuentu dhe kanë prezentu punën e tyre nga vendet matë ndryshme të Balkanit. Shpesh thamë, së dipë se s'kom lidhë në këtë kohë, se më duhet shumë një atmosfere kanëshme. Pa dëshim se këto fotografi në kthejnë në nostalgji, po saqeresh për ata të cilët e kanë njohur Prishtinën dhe kanë jetuar në Prishtinë, pasi që dihet se në Prishtinë shumë qytetarë të vjetër jetojnë në Turqi, nga rrethonat politike të ndryshme që kanë qenë atë kohë, shumë qytetarë të vjetër jetojnë në Prishtinë, mirë po prap kemi pasur mundësi të bisedojmë, të kontaktojmë me shumë familje të vjetra qytetare. E gjitha edhe një zeje tjetër që për më pëlqen shumë, bëhet fjallë për zeje në, që një sekundë se e fështire dhe mu shqiptu, biçak gjinjëve, apo lustra gjinjët? Atë është zeja e biçak gjinjëve, është zeja e të zejtarët të cilët kanë përnuar brisë që thika e kështë më radhë, por edhe lustragjinit ato kanë qeni një veprimtari tjetër, ku ato jënë marën me, ajo ka qeni një zejtari ambulante, ku ata kanë bërë pastrimin e këpucave, regullimin e tyre. Lustragjin dhe biçakgjin kanë qeni të ndryshme. Mirë po të përshime me një vend. Tani lustragjin shpesh e rallë ndë njëherë shumë si është zeje ambulante, nga njëherë shumë edhe ne në Prishtinë në krye qytet, por dikur ka pasur më shumë. Kurse biçakgjinit si zejtar,
tani ka vetëm ndonjë mjeshtër që e punon si hobi për të rregulluar ndonjë thik apo për të meremetuar, konservuar e kështu me radhë. Por si ze, si ka qenë dikur, tani kjo nuk ekziston më. Kjo foto është realizuar diku në bazë të dhënave që më kanë dhënë, është afër shkollës Elena Xhika. Edhe ky ka qenë ambulant, zejtari, personin e fjalë, dhe ky është marrë me sprefjen e thikave, brisjeve, kështu me radhë. Tash spi shqiptohet që shtuat e fjalla për brisqet? Spreja, tash spreja nuk e bojmë heq. Po s'po kemi nevoj se pindrojmë ma shbesh thikat. Shumë keq, në një anë keq, po në tjetër në anë nërsa është shumë a e thjesht me jetu në këto kushte që po jetojmë, zdo qofte kemi kësë katalog fotografi të ndryshme që në kthejnë në nostalgji dhe me dëvërtet i shojmë edhe një pjesë të trashëgimisë kulturore në këtë rast të Prishtinës dhe së shpejtë të akemi në përgjësit të Kosovës. Po, pa tjetër, falënderit shumë për ftesën dhe besoj që shihemi dhe herave të tjera ku do të shpalosi, sepse katalogu tjetër do tjetë më voluminoz se kë. Pra dhe më reprezentuës do të prezentojmë Kosovën në përgjësi. Me shumë kënaqësi. Dritarinë e Kosovës. Menzi për presë dhonë, por para se me dalë, vishdua të tregoj edhe shikuzve që farë në fund të këti katalogu, ekziston edhe një fjallorës, ku mundeni me kuptu më sakt shqiptimin e disa prej emrave të këtyre zejeve, që onë e kësha fështirë ndë një me i shqiptu edhe me i kuptu. Po, e kom qitë fjallorëtin, sepse e kom pa të domëzdoshme. Shumë. Sepse disa zeje tani ma të rinë nuk i kuptojnë edhe nuk i dinë që farë jënë. Shpesher përdorim fjallë të urta, bisedat të ndryshme, flasim, por nuk i dinë që a flasim. Shpeshe, këto letjesin një dëshmi, se një prezentim të manë jetë të tyneve, se qëfar kanë qenë dhe qëfar kanë bërë. Më një sëqarim më i madhë dhe më plëtsus për katalogun. Po ku, a mundet me pas dikush këtë katalogu, dhe kush mund të aketë? Apo është thjesht një pasuri e ndo një institucion? Është pasuri e Institutit Albanologjik të Prishtinës dhe unë kam shtypër disa kopje dhe shpesoj që ta shtypim prap këtë katalog dhe t'ju dha të tjerve. Faktikisht, kopjet të cilat i kam pasër, i kam shpërndar në numër të madhë të tyre. Faktikisht, kjo është edhe egzemplari i fundit që më kam betë, sepse ka pasë shumë interesim të madhë ta kene duar këtë katalog, por shumë shpejt do ta botojmë dhe do t'ju dha dhrojmë të tjerëve. Të tjerë, pa tjetër. Mirë, faleminderit shumë, Valjon, që ishit në studion tonë. Është vërtet kënaqësi e madhe kur shpalosim të tilla punime kaq të rëndësishme për vendin tonë, për kryeqytetin tonë. Shpresoj që të shihemi së shpejti. Unë po kaloj pjesën tjetër e mundeni edhe ju me u zhvendosni pjesën tjetër.